Vajza, nuk je vajza shkant, nuk i kap gjana në erë ti, jo, nuk je Ja, për po, shkak. s'ka i Po, kap. kam ti kam të bukura. Në ka gato që kap kështu kjo. Ja, Kam ti kam të bukura për Leticia, për kam ti kam të bukura, drejt. Ç'të të bëj? Kush? Ka dalë foto të shi motrën tate. 1.5 E, po manore. çfarë ki rret? Më bë Ja. mua bro, po çe. A, si ri për lojë. Je me mo Do ma kinga. po tek e tek. Ai a ke bëth ma po? Si të mos lun kë banditi. A, a Lu, ke lu, hape. bëth? Hajde. Hape. Hajde, kush deli i funit do gjuje avion ai që deli pari. A mos na shave se s'm ka dal për avion se i shive rob pillën, asnjë rob. Jo, ki ma gjujt kush deli i funit. Jo, unë s'jam për dënime, unë s'jam për dënime. Ja, se për te, pse vetëm kur ke kiftero i mashtuse. Po normal. Po jo, mos bëj ashtu me i Nuk kam ila care. njerëz. Nuk kam njerëz o budall. Ishi banditi i E, shajti ja, njerëz kjo të të marr, o Kosovës. Fire, shifi që këtu lart si ka marrë kurorin tani? Se u myll. Sa the ti e Fire? Po i ka shajt kosovarët edhe shqiptarët e Maqedonisë. Kush? Banditi. O vlla, unë nuk i shava, e njëni në koment, se është si, është si si edhe në gjanat ta Fire, janë rëpsima Normal. këta. Shive, më tha mua ta hajde në Maqedoni, unë ta shifsha këty e këtë gjithë Maqedonisë. Po ti pas ke shajt mërkar. A? E, dola rom, gjithë doli me vazhdu me shaj dalun. O, Okej. qi, qi! Do më duhet mu si e shava. E di. Asa lot, asa lot, ke kam për të lidhë shive, sa herë të zë, kam për të lidhë shive, kam për të bëmë dënime, e kam për të marrë këtë pikë, kam për të marrë. Sa i malla. Pse marrë? Unë do ke shajta këtë Maqedoni, thot thash, shajti një Maqedonisë, si sharp ti Maqedoni. Flisni me veten. E ke O, shajt gjysh, këtë ta ka- çfarë isha me Aronin edhe desha me tani slavën, po i kisha mesazh të bukë. Ja, se në bak këta plak, se Desha me këtë tani Aronin, po E. kisha llafin. O E kam Gjeron, hapur si këtë shumë isha shumë- si shumë re live me Aronin ti, këtë kom po shumë shumë be. çdo natë, keni vazhduar një shumë live bashkë. A ishe të Aroni, a? Po, isha të bëj lojë me te çfarë, para një ore. Më tregoj. E marrë Ah, rrat okej. kare se s'u bën kur burr. Ah, Nant lule u grupi sa jemi kënaqur sot. O çapo Na ka- o kulo. E, çka do, ne që kisha bë mjot, nant lule. Ah, edhe ne mjut kishim bo. Po, po, Ne e ka po sot i rest. Nant lule, grupi nant lule se bëjnë Po kështu pse si sport. shani? O çuna. Ale çuna lek share, e. Mi I'm të thonë back, lule I'm tekle. taking O everyone's Fabio! O gjyshi! Kajt vesh tash Nant se lule, grupi nant lule! Po, si ti dash Edhe dy edhe tre, sa i bie. Po po keni edhe dy flesh më, lule, edhe ti vesh dy, kur edhe bëjnë dy, një edhe dy, mos mutën faleni lule lart për ja dy lule, bre. fisin. Ky majnë O, në Fabio, një bre. diskuteshin po ndodh ti Mos bëjnë faleni. mutën kamerës. Mos sa të mirë që ju kam, o zot, o zot, o zot, o zot, o zot. Po Ela Kestela, ai e ka në erën Sallkirit, ai e ke pa një kur pa Valla, tem. jo, Kush kur e Po jeni tjera me na të mujt, me po sa kartë. të na mundësie patriotëve. Se metjën me shqitarët në përlojna, po shef s'kam me mbështesja hapi. E kemi për t'ja unë të shivi tash edhe ti Ja, për t'ja kush në ceremoni. O vlla, shon kjo muhabet kur në Angli, o vlla, ç'a do ty kur unë në Angli, o vlla? A keni probleme mua, a keni hall në gjë, a çaj Gjuj më. avionin, a dore Po, le, doja, po po, më doja. rrejt, i best friend po më rrejt, gjuj avionin. Ah, bie tash. Gjuje. Ja çua se edhe bo porosi i pjell. Shqipe të Nuk duket që kjo çua. Gjuje, mos më nginje, bo. E, Hika, për tjerë ta shoh? hika. E mirë, e Hika! mirë, e mirë, e mirë, Po e në mirë. porosi. Sa ta shoh e rob shtëpi ta shoh edhe herë se ke e mirë, që. E, thot daja mos bëni për ashtu muhabete ashtu sa Giovanna serioze. O daj, s'kam pikë respekti, o daj, O, janë pa sedër. E ko get daja. Si çasini ka, si O ishin si daj, asini. po ju shiku daj për, jepi Po shiku. pak daj në privat, po pak në privat Giovanës. Po, po, vajtë. A se kam unë Instagram? Ah, maro, maro, po një pak e daj, po është besë dhe burë. Si bandit. O, sa e mirë shike, sa thua ka orën shike? Na kallzoj Europe. Ja na kallzoj Europe të na po porosi. E mirë ka karat. Do ta bëj Janë më porosi. të mirë. Janë më të mirë atje, fire. Do ta bëjmë porosi. Po të shisha të ndërë psa të pas ke. Sa shtrajtë kishte? Out call, a? Sa është out call? Në Belgjikë janë mirë 50 euro. 200 më thot më të Vrat si fshara po thuj, po thuj, po tregoj muhabetin se si. Po si me e ma thuj pak apin aty, thuj, ti gjenë, thuj të foli me do t'ja u bje qa aty Veç shihni për në balkon. Po jo mos e vinë vetë, i porosisin vetë në. Po të lipin shumë lekë qa ashtu, në plan. Dhe ke dera, u hapim derën atë, çto u hapim. E, rob shtëpia, a, a vinë njëjtë ato vëlla? Po sa është njëjtë që ti jashtë. A rob po si ke porosit të doj, porosit dy I thash të motat, bro, mirë se. Porosit ti? E, e, ngjamu, ngjamu, ngjamu çka keni me bë o fire. Ku të hyn mrena, shif fotën, po s'ke njëjta thuj, no, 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 thuj, go. Ciao. Po. Kja pas teve se dri jashtë. Se të shiva rob thuj. Dhe po erdhi deri son kaj mrena fusër. Po jo mos në në shanë të shia. E si, e si ti rob, rob ta besoj rob, nuk e lësho ti me dalë më. Rob të daj se Mbarova. si krehet nder nën e motrës, si më mbrapsh. Po alket ku je vëlla? E, Oh. po bandita, ai të futa një tallin kar se po është na bja audienca, fusim nga një. Tallin karin. Po, po ta zemra vëlla. Ose zina bashk. Ja, s'ka për ty për famë. Ja, më po, e, po futa një është tallin karin. Po s'zi e dot, na ta bë zemra më zi me mu? Po jo mor burr, po po thom këtë budall, na e ka bo zoti riskën. Po të na një tallin karin. Po Si të pa ti që Greca s'ma, pse s'ma pranë Greca pa live-in mu? Po ka, o, pa e kar sa mor burr, po tall karin, a, e bari karista është shumë. Si Po prishe më loja? si, po më si ja live, për shë të lojë. Po s'di ma prish mor burr. Ku prishe? Hajde që si rob në pjesë, hajde shikoj. Qa thot kurva? I thash ai e private, thash ai e kështu escort. Qa tha? Thash e kam këtë shokun, thash është famoz tash në rrjetet sociale. Po të hangë shapidhin, thuj. Hangë shapidhin, tash e Brazilës. Halo, thuj si t'japim një lek plus, thuj. Oh, rob A, shpia Po ta fare. një, a kena një, rob. Po ti. se ti- Ka se ti dalë ke foto, shumë thot vida live. njani, Ty ka dalë foto, thot njani që ke bo gujori ze zago, shife ke profili im. Ja shifsha motër rrencit. ja shifsha rëpt. Kështu me trem. Po pse e Do lexova marrë- atë koment? Po shkon gjë, më. Kështu si bo si serioze. Jo, kjo. Në pjell. A shqiptare. Jo, më për qa huj. Në në tash, se kam 1500 veta live që tash. Problemi është çfarë problemi? Shë autistit ti me 4000, 5000. E sa bojnë vinë për famë këta. Ti futi për famë, unë talli karën me ta. Po s'ke më ka me pull, s'ka kërka, no plak. Në ty ja u shifsha motrat e rëpt, do vazhdoj t'i shaj. Ka me fillu me i shajt me ja u shi motrat. Na në qa karin. Unë thëm hajde me të mirë, do tu me të keq. Shaj, më shaj, me ti. Alo, pidh ropsha! Leo Masi, po që ma po Leo Masin unë? Se nuk e qua bere pasha rëpt, e, ai ka pash atë, atë rëpt të motë, atë, Altin, Altin që unë. E, re, pse sona bere pasha rëpt, se ke ardhë, bim në gjë me hangër. e kam marru, po nuk pasha rëpt, po pas papajsin. Ku ja futi Si e pa pa- po gjipsin për policë. 250 mas taksi 200 shokë ata. Pa, a Po, nuk baj. është, a nuk është, a nuk është dënu ajo plaka? Do rrim thuj, o kaptan thuj çik, thuj do bëjmë kështu, thuj se kem këtë shokun, thuj famoz, thuj. Ashtë i rrjeteve sociale, thuj bëjmë pajm gallat, thuj prek kështu ka bëll, thuj fut karin në gojë. Ke parasysh? A ç'a the? A nuk ka, a, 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 nuk, a sa ke ka marru dënimin, ajo apo është karën pjedh? Ç'e dënimi? Me Altin Qokun, vëlla, sa najte? Po ju, po ç'a ne ta mos ishe ke spërteni për jashtë, s'ne ta me ta, jo. E me kë ish karre? Po me ku dy gjoni ishim në sektorën e vëlla, po isha tranzit. A stra me jallën dorën, që mu taku, ba, që fytyrë me fytyrë. O vëlla, ç'a mu taku ma ta ishte që kaqër. Po unë isha mrena në dhomë, ai ishte jashtë spërterit nga dera. Aha, nga dera. Po. Kush është Enkeli, vëlla, se më thonin ka ma përmendin. Enkeli, është ai budalla, ai me sindroma Down. Sa më do saj saj. Po ti ta bëjmë ne lojë bashkë, po po s'ke ç'a me bë me ty ne lojë të fortë me organizim. Hajde me hape lojt. Hajde me traj, më hape traj ta bëj Me shok. organizim ku do ta hape lojën. Po me organizim o shoku. I ngjam banditi i Enkelit. Si si bë tip tip person VIP-i. A vetëm sa ke shoku që du sa doja se kisha pjerdh. Jo, pirë se më smunë, në gjë hiq. Je bloguro. Ta doni koropisha. Të ra fama, të ra, ha. Ta Sa doni i- koropisha. Ta i prej me ti këfo. E, po ti si më resh, po mu që ashtu. Mirë more famë, po dhe më rehe. Si të reha? A do ma boni si lojmë organizim? A do ma boni si lojmë organizim? Nesër nuk e di, ta shoh. A, a ke bëth? A ke bëth? Bëth kam sot dush, rob. Ku i ke? Pasha ku.